Imuniteti i tufës është kur një numër i mjaftueshëm i popullatës ose ka pasur një virus ose është vaksinuar kundër tij dhe në këtë mënyrë virusi nuk arrin të infektojë shumë njerëz të rinj. Më herët gjatë pandemisë COVID-19, ekspertët kanë llogaritur se 60 deri në 70% e popullsisë duhet të jetë imune ndaj virusit përpara se të arrihet imuniteti i tufës. Por këto shifra tani janë duke u rishikuar dhe shumë ekspertë thonë se arritja e imunitetit të tufës është ose sfiduese ose e pamundur për një kohë të gjatë. Rastomantia është profesor i biologjisë në Universitetin Emory në Atlanta të Georgias. A mass vaccination campaign with really good vaccines like some of the ones we have will transiently, if implemented in a really widespread manner, could transiently really reduce the spread of the virus in the population. However, what's normally meant by herd immunity is what happens in the longer term. And in the longer term, I don't think it's very likely that we'll reach herd immunity. Profesor Antia thot se imuniteti i tufës është i arritshëm me viruset si fruthi dhe variola, e cila është çrrënjosur, por shton se COVID-19 ka më shumë të ngjarë të bëhet endemik sikurse gripi. Një arsye për këtë është se ne nuk e dim se për sa kohë do të na mbrojë kontraktimi COVID-19 ose vaksinimi, si dhe nuk e dim akoma nëse vaksinat do ta ndalojnë transmetimin. Immunity doesn't protect us from getting infected and, more importantly, from transmitting the virus many times during our lifetime. So it's unlikely that the vaccine is going to, it might do a little better than natural immunity in preventing transmission, but it's not going to wipe it out, and so it's going to make it very difficult to reach herd immunity for a long period of time. Dr. Spencer Fox është drejtori i konsorciumit modelues të COVID-19 në Universitetin e Teksasit në Austin. What we don't know is how well they provide what is often called sterilizing immunity, which is immunity that actually prevents a virus from being able to infect an individual and ultimately transmit to another individual. And so what we still aren't certain about is what level of immunity the vaccine provides against, or to vaccinated people against transmitting to others. The evidence we have right now suggests that vaccinated individuals are much less likely to transmit compared to unvaccinated people, but there's still an open question and more research is needed in that front. Një tjetër çështje janë variantet dhe nëse vaksinat mund të azhurnohen mjaft shpejt për t'i mbrojtur njerëzit nga to. There's many obstacles in the face of herd immunity. Probably one of the main ones that is still an unknown is really understanding how quickly the virus will mutate to evade the immunity that we currently have in our population. And so there will be this constant race between our ability to vaccinate individuals and the evolution of the virus to evade the immunity in the population. Ekspertët pajtohen se vaksinimi mbetet mënyra më e mirë për të menaxhuar sëmundjen COVID-19 dhe për të zvogëluar infektimet dhe vdekjet tani dhe në të ardhmen. Imunizimi i fëmijëve dhe bindja e popullsisë për t'u vaksinuar është thelbësore për rritjen e niveleve të imunitetit. Adresimi i shpërndarjes së pabarabartë të vaksinave midis vendeve më të pasura dhe më të varfra është akoma më i rëndësishëm. The best way we can really fight the virus locally is to fight it globally. The more the virus spreads around the country or around the world, the more it will be able to evolve and evade immunity. And so I think it is likely that we could see an endemic COVID where we do have seasonal epidemics of COVID similar to influenza. It would be wonderful if we realized and we took the opportunity to realize we are in this all together. And it would be particularly good if countries didn't hoard a vaccine, and as soon as vaccine became available, if there's no immediate requirement to keep it, to share it as widely as possible.